Veç e dini që kena mrri në Kosovë edhe i keni videot në YouTube patjetër. Get ready with me, sot kena me shku mysafir dikun që unë jam nuse, po nuk po ja spjegoj ma shumë, keni me pas edhe në YouTube, ama t'ju kallzoj se çka po du me vesh. Ashtu kështu vetë jem rregullu nothing special. Uh, vendosa këtë fustan me vesh, deri tash nuk e kom vesh unë asnjëherë. Qështu duket. Ama ta veshi se qështu duket për në me pa lidhje dhe kurrfarë forme, kështu që ta veshi. Ok, t'ju kallzoj se qysh po duket. Tara, mrapa ka shpine qelën. Hmm. Problemi është se nuk jam tu ditë se çfarë shtikla me i marrë me këta. A vendosa qëto me i marrë, nuk është që po më shkojnë mas shumti në botë, amo janë tepër të rahatshme për dikun ku do të me nejt si nuse. Shtiklat ku kryjnë, një body spray, parfum, Shkoj me xixa. Halo! A gold gjys qysh A, a shkon ngjyra gold me qëtua? A silver? Qëto po? Gjys qysh po i heki se me lula E po i nej që qëta është të, të çmimi po po jes pa ta Kuku? Çanta është si sene nuk unë vyn, kështu që le të jetë ky fiti për sot. Na shihemi shumë shpejt me një video tjetër.